ka pra ta je në DNA të gjithë këti vakumit ligjor që ka për të regulluar ndërtimin nga aja të zhëja. Okay, sidomos me materialet. Po, pa kaluar këtu, duhet të sjaroja për këtë situatën këtu që kjo situatë, kjo djegja që përshofim besoj njerëzit në televizor. Dhe ne nuk dim sa ndërtesat të tila ka me poliuretan në veshje fasade, në qofë se nuk bje zjarë. Po, ne dim që shumica e njësive tona të banimit nuk kanë një sistem rrugor të brëndshëm, për të jashme një ose jo, në përmjet të cilit... E këtë fjallën për shkallë të emergjensës? Po jo, s'po flasë për atë, po flasë të hyjë të pak të hyjë të fiksi aty. Pra problemi parë aty nuk është se është materiali, a ju është i dyti. Ne kemi gjithë Europën, ndërtesat vjetra dhe prej druri, në Amerikë gjithashtu, që janë një material shumë herë më i djekshëm se sa polisteroli. Po prapo, kjo është palati 2020-2021? Shumë e qartë, por kjo është e dyta. Ajo mund t'ishtë ashtu dhe aty të ne të kishim i shërbim zjarfikse, zjarfikse të afroheshin në njësin e kohës edhe të mundin të ashuanin atë zjarë. Po zjarfikse nga ana tjetër kanë ngritur pretendimin që sa do afer të vim aty me gjithë manobra. Po, pa tjetër, materiali është i tjo. Materiali merë prioritet sepse e qonë zjarin shumë shpejt e bën punën pa mundur. Po, dhe e shumë ditur jo dhe materiali. E që është jesë, po, zjarë është i element kretë tjetër. Nuk duhet bëj para avokatin e materialeve, gjëja që është përdorë. Zjarë është i fatkeqësi dhe nëse ndodh është i gjë që... Po mirë, s'kjo zjarë nuk mund ndodhë në beton, këtë po thonë... Jo, jo, s'ka shumë. A ndodhë banesa, me një banesa, se këtë u shkrombuan banesa, të nga përnim dhe fundin... Jo, jo, zjarë i ka ndodhë në një banesa dhe në të qindën e sekundës, në më një kohë shumë të pamen atë gjuesh me shprehapur për shkakt materialit. Materiali ka qënë... A i që ka shkaktur, dhe me thënë, përgjësi kërësor për dëmet e mdha, që përfatë si shini njërës. Ka në bazë naftën, në thelbë, polisteroli, ose ne quajmë në gjuhën tonë përdiqme, e kemë pasë qytë pak të bukpeshko, në thelbë atë ka, pra ajo është projektuar dhe do ndodhin gjithmonë, është ndërtuar si një material që digjet. Dhe kur janë ndërtuasit në gjedi këta? Po, këtu si janë shumë dakord, sepse nuk mund të azjedhe as kusht tjetër. Më mirë është ndërtusi se sa shteti. Më kuptoni? Edhe një supervizor që e certifikon? Po, pa tjetër. Po, këtu kemi një krim. Do më thënë, nuk mund t'i vëmë shdo njeri unë me i polis nga mbraba, sepse nuk funksionojnë këshu shoqërit. Se pasa nga duhet me i polis tjetër për të ruajtur policin e parë. Si zgjidhet? Por, si si që ka zgjidhur gjithë bota, ka kushtet e teknike të miratuara, ato i zbatojnë të dyja palet. Unë kam qënë, me qënë se hapën këtë qështje, në Milano, tek, si tuash, urdri arkitektëve dhe inxinjerëve të Milanos. Është një urdri më i vjetër në Europë. Dhe unë kur i bëja këto pytje, ata të qikonin me kuriozitet, më në që është pytje serioze apo jo, inxinjeri ka detyrimin juridikor, po ka inxinjeri dhe arkitekti, është një njëri publik, pra i punon për publikun. Sigurisht paguhet në aparate e privatit, por në thelbë është njëri me i dimision të fort publik. Në qofë se aji nuk ka dignitetin për zbatuar... është si mjeku, pa mbarësi se punon në spital privat, është profesioni... Shumë faleminderit që ma sotë të krasim, sepse imaginoni, si kënë jetë, anë i të themi, po t'i vëm një polis ati mjek dentistit, një polis tjetër t'ja vëm ati ginekologu, të këshu, sepse t'kemi frikjo, jo. Jeta këshu është, ka dhe ginekolog të pa ndeshën, mësues po ashtu. Ka dhe mësues që të godasin fëmijën dhe diçka më tepër se goditja. Pra, kjo është shoqëria njerëzore. Ne nuk mund të gjejmë gjithçka te polici dhe te shteti. Se kush është shteti në fakt? Jemi prapë ne, ca njerëz si ne. Nuk është se janë të mbi natyrë.